Po, se qa? Qa bë? Mirë. Uuu. Dhe këtë sfondi, mirë duket, duket keq. Bëjmë një aty. Po këtu? Këtu rrotullohet kjo, Ja, bëjmë një video. Do të me ba? Ti vetëm rri aty, rrotullohet kjo. Ah, jo, më rregull, duhet bo, thashë, s'kam problem. Është e bukur, ja do e shohësh. A do Nespresso, Gimbo? Gati? Po, vllai, shapi. Gati, më? 3, 2, 1. Bro, a do kofe, a bebi Nespresso? Super. Edhe këtu shif pak. Nice. Okej. Bro, s'ka bebi një kofe? Po. Nespresso, a bebi? Po. Qitja Nespresso? Vetëm se këtu është 2700, se... Ku të bësh një tjetër, ha ti e ish në qafë. Ja bëj aty. Këtu? Po. Këtu këtu? Pas. Shif edhe një këtu. Okej. Edhe një. Ta kishim bo dhe një pasur, se sa? nëse- Po, hiqi. Se nga që shkruajnë dasma, dasma, ta kemi edhe një për pasaport, si dihet. Ule vetëm çik mjekër. Aty. 3, 2. Prit edhe një. Shif një këtu. Okej. Ta bash edhe një dorën këtu. Nxirre nga xhepi. Okej. Super. Okej. I kene gjë, a? Po, shumë bukur. Mi qoj qik të, mi qoj qik të lambi. Nice. to. Kjo është super. Pa, mund t'i qeta i coverin, apo? Mund t'i qeta i coverin, Po, mo. Dhe i vej gjithë diçka tjetër? Ose zi? Me dash. Me dash. Me dash. Me, kam dash me dash, thotë ai Stenaldo. Do... Kujt t'ja çon ti këta? Apo, i dy këta? Po. Se ti pastaj, kush do i marrë? Unë për A mund e t'ja çosh, a mund t'ja çosh do të lambit? Pyet. Pa ja çon. Pyet. Mund? Do pyes. Ja çon se e rregullon vetë ai pastaj ku mund ti. Pa tjetër do pyesësh, mos më thën. T'jap edhe në lekë. Rrofsh. Asgjë, të lutem. Faleminderit. Edhe mi lukë sheqer se na kanë marrë këto bustina. E kena kështu refus që ke. Me lukë. Të dyja bashkë, ë? Shpjella. Po s'kam pse e trazoj domethënë. Jo, trazoje se sa kemi trazu. Ah, okay. Nuk i trazuar. Na lu pak më rrotullo, më më e operoj. Na lu pak më rrotullo. Po marrë tola, bro. A i ri, bre. E që do vija te dasma jote nuk e dija. Vaj marrë, bro. Tash nuk unë e bënaj plëcu kej. Ti bëjmë rëndë që të do photoshooting letë të Vëllai i madh ngrohtë sa Po, jashtë. mo. Ja. Mos prish punën këtu mbrapa. Jo. E heqim Photoshop. Hajde. Po, më që, hajde. Hajde, Hajde. Ta heqim këtë. Se do ketë më shumë komente kjo foto se sa foto çiftit. E den kërkojnë koment, hajde. Hajde këtu. këtu. Mos të luajmë se nuk ka video. Ma kështu. Po, nuk ka lidhje del si ma spontan. Po jo, mos ka gjë o, burr. Okej. Hajde, Mik. Hajde, Gjim. Kjo është Gjima numër 2. Ah, ta në kojla, ti ka puni por si za. Tu i thon fotografit ne bëjmë kotër se na kanë thonë, ore. Po, se do të ishte Mos zi e me merr po vërtet. për për mollë, se veç na thanë kështu se. Kur shkoj shte këtu kështu, pa vet. Dalë është një lemër, vlla, se ata ishin kështu, po ishin kot. Tu na gjithë ordhiqet.